Dashim. Kjo ditë favorizon takimet dhe komunikimin. Në dashuri mund të marrësh një mesazh ose sinjal që të ngre humorin. Beqarët kanë shanse për flirt spontan. Demi, puna kërkon durim. Dikush mund të vonoj planet e tua, por mos u tensiono. Në fund gjërat do të ecin në favorin tënd. Binjakët, puna dhe angazhimet shtohen. Kujdes me shpërqendrimin sepse mund të harrosh diçka të rëndësishme. Kaforat, në familje apo në shtëpi mund të lindë një diskutim i vogël, ku qetësia do të jetë çelësi i zgjidhjes. Luani, një sfidë në punë mund të bëjë nervoz, por aftësitë tua do të vlerësohen nga të tjerët. Virgjëresha, në punë mund të kërkohet më shumë se sa prisje. Një person mund të mbështetet te ti për një problem të rëndësishëm. Dashuri partneri kërkon më shumë ngrohtësi emocionale. Peshorja, në punë apo në shkollë mund të lindë një bashkëpunim interesant, dikush do të vlerësojë idetë dhe diplomacinë tënde. Akrepi, në punë mund të ketë tension apo konkurrencë, mos hyr në debate të panevojshme, qetësia do të jap avantazh. Shigjetari, në punë apo studime mund të shfaqet një mundësi interesante që lidhet me udhëtime apo projekte të reja. Britsjapi, një person me ndikim mund të japi një mundësi apo këshill të vlefshme për karrierën. Ujori, në punë mund të lindë një bashkëpunim interesant, dikush do të admirojë mënyrën tënde të menduarit. Peshqit, në punë apo studime duhet më shumë fokus, mund të shpërqendrohesh nga mendimet personale.